Vllaznia do ta nis vitin 2015 me objektiva të qarta që në ndeshjen e parë ndaj Kuksit, Kuqe Blut do të kërkojnë një fitore, si një mundësi më e mirë për të kaluar këtë kundështare edhe në Kupën e Shqipërisë. I këtij mendimi është edhe mesfushori i Vllaznisë Alci Tafili, ku beson se me të rinjtë që do të aktivizohen në repartin e mesfushës, mund të përballojnë çdo kundështar. Sfida me Kuksin dihet normal se do të jetë një ndeshje e vështirë, duke pa kundështarin që ka mbyllur fazën e parë në vend të parë. Është një ekip që edhe ata kanë objektivat e tyre. Mendoj që fillimi i mbar për ne me fitore do na krijojë edhe vazhdimsi edhe më të lehtë. Normal që pretendojmë kupën. Ekipi është i po i njëti me 2-3 afrime që mund të bëhen ose pretendon klubi për të bërë. Mendoj mund të arrijmë qëllimin këtë sezon në ekipi Vllaznisë të shkojë për kupë. Përveç mesfushës, është edhe reparti i mbrojtjes, ai që garanton se skuadra do të jetë ndryshe nga sezoni i kaluar. Arsen Sykaj, një prej titullarëve të padiskutueshëm, beson se ekipi do të vijojë të ruajë portën e paprekur më mirë se sa në gjysmën e parë të sezonit. Ne jemi aty përgatit mirë këtë takim dhe shpresojmë që t'ia dalim me sukses. Normalisht ndeshja e parë për kampionat është një test për vazhdimsinë në ndeshje me kupë, për cila është një objektiv i joni. Kena bën ndeshje pozitive duke mbrojtur në grup si ekip. Dhe rezultatet kanë qenë të mira dhe besoj se do ja dalim me sukses. Për sa i përket formacionit me të cilin mund të luajë Vllaznia, trajneri Baldo Ranieri akoma nuk ka dhënë asnjë informacion. Siç mësohet, dilema më e madhe mund të jetë në repartin e sulmit, pasi Soza nuk është në një formë shumë të mirë fizike. Rëndësishme është se skuadra do të hyjë me objektivin e qartë, arritjen e një fitore. Për këtë, Vllaznia ka kërkuar edhe mbështetjen e tifozëve shkodran që ditën e shtunë në orën 17:00 të jenë më të shumtë se kur në numër në stadiumin Loro Boriçi. Në lidhje me çmimin e biletave, drejtuesit kanë vendosur 400 lekë çmimin në tribunën qendrore, 300 lekë në tribunën përballë dhe 200 lekë në tribunën anësore.